Vaksina eksperimentale ruse Sputnik V, si pas rezultateve fillestare ka dal 92% efektive në parandalimin e virusit COVID-19. Kjo ka intensifikuar edhe garen mes kompanive për të prodhuar një medikament me një efikasitet që do të ndryshoj të ardhme në të gjithë botës, e cila povuan nga rritja e rasteve me të infektuar nga pandemia. Lajmi për vaksinën ruse ka ardhur pasi vaksina e prodhuar nga dy kompanit Pfizer dhe BioNTech ka rezultuar me 90% efektivitet. Si pas ekspertëve rusë, këto rezultate për Sputnik V kanë ardhur nga eksperimentimi dhe testimi i medikamentit të këtë pak të në 16.000 vullnetar që janë nështruar marje së dy dozave për person. Qeveria ruse ka planifikuar prodhimin dhe shpërndarjen e 500.000 dozave brenda muajit nëntor, ndërsa mendohet se në dhjetor do të jenë gati 1.5 milion vakcina. Gjithashtu Rusia ka komunikuar se pret të prodhojë dhe të shpërndajë 6 milion doza çdo muaj duke filluar nga prilli i vitit 2021. Si pas Ministrit Rusë të Shëndetsis, një nga vendit që është e interesuar të përdor vaksinën anti-Covid Sputnik V është Turqia. Pavarësish lajmit të mirë se kjo vakcin është me një efikasitet të lartë, ekspertët dhe shkenë janë të shqetsuar dhe skeptik. Pas i rezultate dhe ajo që ka ditë për këtë vakcin, janë jo të plota dhe të paqarta. Gjithashtu, shpecia me të cilën ka punuar Rusia për të testuar Sputnik V, grena akoma më shumë dyshime për sigurinë e kësaj vakcine. Me gjitha të, pritet që shkenë starë të rusë të vazhdojnë nëzjerin e rezultateve nga studimi Sputnik V edhe për 6 muajt të tjerë.